vetë se cilët janë për realizim. Mbrëmjen e djeshme, Qendra Kulturore Aleksandër Mojsiu në bashkëpunim me Bibliotekën Publike Durrës organizuan për urimin e librit Ambasadori i Pushtetit të Butë i autorit Mal Berisha. Gjarje që shërben si dëshmi e veprimtarisë në shërbimin diplomatik të shtetit shqiptar, qëndrojnë në përfaqet e librit. Berisha tha se ky libër është një përzierje e vlerave që kanë shqiptarët dhe si këto vlera janë ekspozuar në audiencat e huaja. Duke pas si synim kryesor atë që njihet si sot si pushteti i butë ose soft power quhet në gjuhën angleze, i kombeve të vogla, i kombeve si ne që nuk kemi fuqi të madhe ekonomike as financiare, nuk kemi as ushtri të madhe, nuk kemi as sipërfaqe të madhe, as burime të mëdha natyrore, por kemi një pasuri shpirtërore e cila zën një vend shumë të rëndësishëm dhe të artë në skakerin e përgjithshme të trashëgimisë botërore të njerëzimit. Mal Berisha nënvizoi dhe qëllimin e këtij libri përmes të cilit nxirret në pa përdorimi me efikasitet i vlerave shqiptare nga diplomacia shqiptare. Pra, libri në fakt ka si synim që të rrëfej se si edhe ne si një vend i vogël me një popullsi jo të madhe në kohën e globalizmit të madh, kur sot dominojnë botën me teknologji, me armatim, me financa, me ekonomi, me çdo lloj mjeti tjetër imponues, edhe ne të gjejmë veten tonë diku. Dhe mënyra se si ne mund të gjejmë veten për qenë të përshtatshëm, të simpatik në sytë të tjerëve është pikërisht kjo përdorimi me efikasitet nga diplomacia shqiptare e vlerave më të mira që kemi ne si kombë. Në fund të aktivitetit, Orkestra e Harqeve në drejtimin e mjeshtrit Ermir Dizdari luajti disa valse dhe pjesë klasike të cilat i dhanë alegri këtij eventi të veçantë në këto ditë festive.